Bitches, bitches, kishte marrë në qafë. Bitch. S'ka Fabi Mallakastra. Me t'joj- Ah, O Fabi, a ti që je nga njeh Mallakastra, se t'kap më kollaj. A njeh Metin? Po je nga Mallakastra. A Aq të më i kollaj mirë o t'kap. Meti, o vlla. O vlla, për nuk ditë me meti se ky është e peng. E me pa me pa në njëri duke shajt, në për qatë u bëj që thërëm. Da friqin, da friqin, beton. I më që shoku këtë No, Fabi, unë po i s'ku më blloku. S'ku të fus me i blloku. Unë e kam thënë si meti, o, o met. Meti oj drejt, o vlla. Meti oj robi drejt këtu. Meti oj kështu më burr. Meti kujtej se shan TikTok edhe të shpëtej kozaku. O vlla, nuk di Meti. Ma Mos të i drejt. momente, ma të momente që që çuna s'kan pas TikTok, unë nuk e kisha mend të TikTok, ta kishte pa njëri metin duke shajt, Kozaku, Vërton, ishte, kush kërko këtu për njerëz të humbur, këtu në Shqipëri? Ajo, qa quhet se? Ja se nana motra Fabio. Fabio thot, Më latë Fabio po thot të rap gjova. shtëpi tregut mirë më vdekshin. Fabio është të Kishit të Që, rap kishit Po në vdekta. dorë. Një sekond, o Kozak, Fabio Rri se të kam thot të shpëtuar gjova. mirë. Kur i shoku A shef për meti sheni, që më thut kam hy prej te, rap ti këtë me më bë gropën më keqër. Ja, gjë, ta kam thënë sy e bje, që mirë. S'ka ditë. Fabio thot këtë gjova që Meti, po deshte me e shpëtu. Mirë, mirë, meti i mirë i keq vllai atëherë vetëm ai më dolin krarë, nga krejt. Do Po, thosh po, ti do. kapim boni, po E dolin bani krarë gjë, ishe. po ishte- Po pra, po, Kozak, doli krah. Po mua Doli krah e bish, më rap shihet se jo, u do jo, të poshtë. jo në momenti që ti ishe me atasha. Duhet pristet. Po mirë, ai nuk di se Meti aq e ka logjikën, o vlla. Meti aq e E. prej truni, nuk ka Meti. Fabio. Olso, nuk di me prej Meti as majtas as djathtas. Meti ja rrotkari, ecën vetëm drejt. A kupton? O Fabio, po ka Nuk fut di Meti avokat. me të futme, o vlla. Ka fut Meti avokat për të heq e të apel si ngërshi? Jo, Meti ka mirë punën me Fabion, e ka fal E Fabion. ka heq apel. Pa po, e ka heq apelin. E ka heq apelin. E ka heq apelin. Po 5 vjet e ka Greqia. E për jetë. Jo, 5 vjet e kishin. E ka kishin vënë për kështu, jetë, ishte po. apela si i ri, apela si nga këto. Je pa ka Momental. për jetë që më Fabio. Fabio jep. Jo, se kapi i përjetshmi atë, ishte 5 vjeçar. Ti kanë ndodhur më beti metit, momentalisht kam thënë live hajde këtu bani. Iksit kanë bërë. Më rëp shtëpia ju kam pa. O Fabio, se nuk e di Meti Seni, sa herë tu kam lut për Meti Senin me e fal. Le ta më vetë se kemi diskutuar pesë. Po jo më vllai, po nuk më beson ai as në privat, më vdek familja, thot më ke pren bes. Sa herë tu kam lut me Elon Metin. Jo, është se Meti është shumë i mirë vllai. Më Nuk rëp kam shtëpia shumë respekt për mirë, bro. Metin. Meti Nuk është po shumë i di mirë. fort me. O zot je një meta, e dim se është shumë i mirë. Lere. Për Zotin është shumë i mirë. Ja, për Zotin o Fabio. Më Ai beson. ai thjesht i Për ka Zotin o i mirë. Jo, Metin si që njeriu është. Po i jep se kena diskutuar o Fabio në privat, s'kena çfarë. Po Manoli 008, po çka ke Manoli? Rri mirë se do të hyjmë rena në shtëpi. rëp. O më kozak më po. A lere hat, jo unë po të hyjnë ca njerëz tjerë. Mos na gacmo. E ka më Edhe vetë. mu komenton anë edhe kështu, njoh, kjo se njeh hiç asnjë. Rri më. Vllai pastaj. Ma le numrin. Rri urt, mos provoko rëp, se mrena në Po shtëpi. kozak. Po bluzë gjona shet? Rëp çat do i trapi më. Nxirr bluzë. Po si kam këtu bluzët. Nxirr në pal brek në kështu. Po jam Ja e budall, mo nuk shes brek më budall. Kështu më tuta. A ka e në Si që ka interesuar për brekë. Hajde 500. O budall, po e pe. Kesh ande, pardon. E te e te ko. Iko ti Manoli se do të shaj tani po të them edhe herë do të shaj me çat keshe s'ma kari ish kush je pastaj se po të paralajmëroj. Po për kozak. Po na qa kari këtu 2 orë do të shaj me fis e me katrafis. Edhe Po, herë kozak. komento dhe shive çat shame do të bëj. Po E s'ma kari kush je hiç fare. Po jo më ka i orë tu i thënë, jo më është adresë Bllok, origjinale se s'është false. Jo, jo është. Jo më se di fos blok. Komento dhe i gjë dhe shife çat shame kam me të bë. Edhe shife. Ama kari as ma kari. Jalla shofer, Do jalla. të kap thot ky shpejt ti gango ti. Kush do kap? E të dali antena private për se na lodhë. Jo më rrimi çik këtu për rati e na. Qaj me pak këtu, për ama në Po, për. qaj, Jo, Po, Fabio, ne rrim ka më ke vetëm puna atë ti në thuaj. publika, o një qeta. Na do publika, vlla. Na, na, na. Are, hongre presioni, nuk po komento mo, frika cak. Ka shpejt e hake presionin. Si ti ngranon, shikoj, shikoj, ta sha, Ha? në të fake. Po Ka shpejt e hongre presionin, er friks. Mos, mos bën Dhjaks. muazni. Mos bën muazni. Se kesh. Ka shpejt e hake presionin, më shia rëp në pjell. Mos bën muazni se s'di këtë vjen pastaj. Budall. Peqin s'më vdek motra kur nuk i bi. A budalla po ta marrësh vesh kush jam dhe bëhesh pishman atrap. Ta karin tjerë. Karin ma. Ti shi rëp ty e ça të kesh ti ti shkërdhej tanë rëp në pjell. Do të të shatë, Më vdek denaro tanë rëp ti shi. Po, po, do të të shatë, nëse s'bën. Doja ta shaja se më qavi karin, se s'ka që më bësi ja shi motrën, ku e Jo, ka. kozak. Mos firmos kontrat. Kam firmos, ja ma Fabio, ti e di sa ka do të kena, lloj lloj. Sa pjesa me, me të marrë ty për me dhe në 2030. Ta angsha zemër, si se kam dhe bishën qëtu, nanë e motër. Ju andej nga Greqia rrini mirë se do t'ju shqyej bythën. Në Greqi, nanë e motër. Hajde një herë ane nga Athina, nuk do them hajde në Allia, so Fabio, do them hajde në Athinë. Kam thënë hajde rri këtu për qef, në i shpi, rri minusën për qef. Rëp të kam menu me ik në jerë, po Fabio, po këtu kam biznese dhe vlla, punoj me bëjmë. Pa do kisha ardhë me tanë familjen e me kalamaja e me krejt. Tani do ju japi lajmë çuna, kam marrë kështu, o Olt Nazari. Për 20 ditë më vjen kjo tajlandezja në shtëpi. Tajlandez, o peqin. Pre vlla, në kozakun e kam ndimu që në fillim, o djalë që du që Rëp më keni mua Fabio dhe jetë djalë edhe tani ta kemi hall, me rëp shtëpi e kam derën haptë te ty. E shia rëp kjo do ta shku puna është Ja kisha prish karrierën kozakun. po. E, që të bësh e viza? Tu pi mall me pastrusen, me tajlandezën. E di çka ka me bë me çatë tajlandezën, ka me qenë njeriu më i ndjekur. Njeriu më i ndjekur në Shqipëri me tajlandezën atë. E kam po, 24 orë në shtëpi. Po në Itali ve? Po ku ku do i kari më burr? Po ke më 500 euro në muaj. Fabio, 500 euro në muaj. po njerëzve va jap një mundësi. Ajo është i shiva. Nuk keni qatë mundësi. Më vdek denar valla. Që aty... 500 euro në muaj. Po. O ti bablok, që të shajta nga rëp. Ti shita në rëp edhe i herë, se s'merr ke vesh. O bablok, ku çana nga rëp, ti shita në rëp. Hajde shia. E, po kozak, po paguajnë një për muve 500 euro, po i mi që të tasi ka. Po çfarë thu më vllai? Po ku Kozak strateg, unë e kam ditë, edhe se do kapet me mu, ky para se mendon. Si e di e Po Fabio betoj. me rëp? Jarë se më futen Kam intrig. T'ja kam tregu me rëp Edhe po shtëpi e ta shikoni Fabio, se që sa është kap tregoj, me se mu s'jam për spioner. djali, se të prit dërasë. Ja, ja, se më intrigon. rëp. Asha ma bën intrigën kopila të. Ah, Kam marrë 6 muaj para që do kapet me mu. ky. Qa thot këmo? Ku të Një fjalë Qa gojë. të së Di qa flet, di qa shkru. Kush kanë njënin e gjë ta shaj? Qa kanë? Po kozak, Eva, 6 muaj para kam ditë që do kapet me mu. për kokë çunit se kam ditë kurrë, as kam dash me u kap kurrë me ty më vdek denar. Që ta Po marrë qa tu kapsha me ty e burr, se e dia qa më gje e burr. Me thënë të vërtetën rëp, as kam dash me rëp shtëpi po. Valla e drejtë se... Ja, ja, Fabio tani se me thënë Kishin vërtetën. pa këtu e po njerëzit po boll. Le se rëp s'ta kam tregu kurr, po do ta tregoj i ditë. Mbaj mend të vërtetën krejt edhe do të çudis. Se s'ta kam tregu rëp. Kam 5 vjet që flasim, më vdek çuni s'ta kam tregu kurr kush ma ka bë intrigën, po kam për ta shiti ditë ato që ma ka bë intrigën. Unë e di. Unë e Jo, di. jo, nuk e di ti rëp. Okej. Kam për ta shiti ditë se mu qa trapi tu e majtër. Për kokë të Danielit e kam ditë 6 muaj para që ty... O kozak, unë e di. Më të vogël do kapet me mu. Mm. Janë shumë njerëz, janë 3-4 veta. Janë 3-4 shitsa. Janë 3-4 shitsa. Janë shumë. Pa në Fabio e di, pse Fabio s'e di ke Fabio. Rëp, vetëm stresi s'ka pas lidhje me këtë muhabet që shkujtë ti stresi. I vetmi stresi rëp, që s'ka pas lidhje fare fare. Rëp. Do më kërkosh falje me... Ik marë të qifsha ta në rëp në pjellë, se ta shiva motrën, hajde na dhijas të qifsha gru në pjellë. Hajde na Ik se ta shiva motrën tani, merr blok. Hajde I na drop. thirr thuaj ashtu. Po qa me i thana, burr? Ko të bo si gangster, ka i orë që provokojnë i them ik tani i fusit shame nga ta shi grun, edhe, edhe, edhe grun e vllaj ta shi. Me e vënë dhe vllajnë në sedër. Peqin, Azam. imagjino sa kanë dash këtë njeri. Sa më ka bo? Sa i keq. E, folim drejtën apo. A Fabio që atëhere kam gabu e burse. Një sekond, një Isha, sekond. Do me thënë, më ka bo minimumi 300.000 euro shpenzimi. Minimum. Po Fabio, kurioz jam o vëlla se s'kam pyetur. Për sa kom kapët vëlla, sa kom rujtët vëlla, me më kap. Se su kapsha në fillim o burse. U rusha rëp të i çik. Qitë me parë unë e burë. Qitë Kam marrë që. Du të kisha në kontrol. Jo, jo, sa, për sa ditë më kapën mua? Po Zaku kurioz sa ka sa ka rezistu pa u kap. Ti ke pas njerëzit njerë, një gjithë ti pje kafe, ti ke juvila, ishin një gjithë me ty. Dy Po sa ditë- jo, them o Fabio, sa ditë ishte aksioni për t'u kap unë vëlla? Dy ditë, dy ditë, ishin informatorët ku je, ku si je, ku lëviz, ku lëviz. Po mi sa si ju më shifshit edhe live, o burse, unë rria edhe live. Jo, po, je live që live vajkojnë. Pastaj u morën, u morën, u gjetën pikat e tuja ku lëviz ti. Po. Pastaj, Në rëp shpi. Tani jam rehat o Fabio, tani s'dal fare, bunker. një Pa sekondë, bazë. një sekondë. O vëllazak, do të shas unë sa di vi. Më vdek motra, në shesi kush doj, s'm kap më kush. Me, me, me më kërku vrasës me pages, rëp, s'm kap një dot. Ta keni katër. A di S'm vi. kapi, po rri vetëm myllë, por ku me më kap? Brenda në shtëpi. Si shitës. Bunker o bisha, fare, s'ka hiç dalje, rëp. Fare. Dalje hiç, vetëm bunker mren. Si ku, ku, ku me dal? Edhe lëvizjet kontrollume bish, me njerëz sigurt. Edhe kur iki takoj në i rob e di ku të shkoj. Jam të taku filanin. Kam no, gjëm, kam marrë. Në policë me Me vetë. njerëz shumë, o vëlla, bunker. Gjoja më e mirë është të ruhesh. Pjesë zoma ai është që ruhet. Nuk ka pjesë zome me dal në rrugë. Bunker bish. Jo Fabio, ha. Polica me vete. Po short mort llapën, po shoh. Po, si na plasë, po na mytë, na... Gjoqi, Po. pas e diçka tjetër. Pas e ndodhi të ndodhi, unë e kam ditë që do bëhe, që do i kam ditë që ka pas 10 ditë kohë, po të kishte vazhdu, kishte kalu 10, të 10 e në ditë, prapë në tjetër më bjetë dhe duke sha, duke bërë, që atëherë, vla, Kozaku, tani na kishe pa shtëpi, pa çati, të njerëz të hum, dhe më thënë. E peqin, gabo, gabo. Kozaku ka qenë mesazh, o karë, mos bëj gabim. Liri Allah. këto. Jo, do bona një shembull Allah për Zotin. Peqin se shi, ki menjen ti, ki menjen ti, se avokat si shumë ti. Ose biku kur në njëjën qarë. Kur jetë. Një qafë, po të merë zoti mend në jerë, si puna ime. Kur, kur, kur. Kur. Ti merë zoti në jerë mend, o vaj. Allah pa ti. Ta edhe të, ti nuk e ke në 500 Azam. sa. Ama ka pasoja veç. Jo, pishe se mu ma bën intrigën me rëp shtëpi. Nuk më ka marru qiraja më të qifsha motrën pill, po jam këtu te shtëpia ime, se dhe kjo është shtëpia ime, se s'do të thot se do të më net vetëm e shtëpi. Ka marru qiraja, qia rëp në pill. Unë po them po bje filipinez. Sa lek ishte shtëpia me qira aty? Sa lek është ajo Po shtëpia? jo, mos e shtëpia ime më nazar, kena marrë me kështu gjëna. kështu. Tregoj private më. më. E kam ruajt si sy të ballë. Te ata që kishin shku doshin ta hashin gjallë. Doshin ta, ta hashin, o vlla. Sa ata ishin po shtëpisë, kishte një kat më sipër, e po të qia motrën. Tani të them, hajde në që private të bëjmë. Të mos t'japin Aman, se bëm të nesi klepi, çdo muhabet lajm. Lek të kasës, o peqin, s'kam kasën këtu. O pa, po që ke pas informator këtu. Dhe të kasës në rëpshie. A dhe kasën, ku ke? Pa dhe nuk në qovë. Të ke pas informator ti që e kanë prenë besë për zakun, unë s'ma heq një ila Që të gabim. S'bot fjalë që po orë burr. Që ka bëjnë në fakt? Jo, jo, Po jo, se e dishin shpi nga foti olce. jo, jo. Hajde, pranoj të më, hajde, në privat të dërgoj një histori. Da dërgoj fat në Facebook shka qenë. Jo, s'ka qenë asgjë. 100% hajtë dalë me vatë. Po, po, ti unë dhe ku çka me një që ka, se ti... Na në mund të menja. Po vlla, jo, olce. 100%. Shpin tani me thënë të vërtetën olce, shpin ma di tan Shqipëria, burr. Mos ja shirë, Po, s'ka nuk e di lidhje, kush lagjen tate, Nuk ka lidhje Shqipëria, o vlla. lagjen tate e rëp të shtëpisë. Dale, Ka si më më thonë mu kush ma trego lagjen e çuna dhe olcit. lagjes, çuna dhe Nuk ka lagjes. lidhje shtëpia më kurse se lagjen e din vlla shtëpinë ta E, e, din. o, o, abe, dale. Po dhe shpinë e dishin. Po është zori, është zori i madh shtëpia. Po është Po muhabet shia, e, zorri madh shtëpia. se se ata që kanë bërë veprimin nuk nuk të kanë rujt, ty të ka rujt dikush tjetër. A, i ko, abe, mos... Po vllai, un kam qenë live kur kur kam dalë nga shtëpia o zemra vllai. Kam qenë live duke fol po dal ku jeni po marr taksi. Këta kam zbrit poshtë më kanë kap. Po shat mërë të lavën, në zo kokën e Danielit. Të Danielit që nuk e kanë qitë edhe të lagje. Okej, okej, Allah. Ndrem tem që më betë Po që jo, bëjmë. po- Unë e di qa me noti. Unë e di qa me noti, po e di që se kanë shit ata kur s'bohet fjalë. Gjoqi, ky ta ko mori kot, u prish dhe me të lagjës, vazhdoj, vetëm se shati dha ta të lagjës. Po jo, mo vllai. Rejtë se ke pasime të gjitha tjera, po po. Me gjithë, Jo, ma Fabio buçe. po me gjithë, bravo, po, tani. Ma asnjë nuk pisi. Po jo më se se kur u, u, u mërzita me ty, unë u mërzitën gjithë vlla, e kupton? Thoshin që që ja rëp të vlla. O vllai, po ta prishje me ty o Fabio, e kishe prish dhe me krejt e burr. A kupton? Se kanë qenë muhabete ndryshe atëherë. Atëherë ta prishje me njërin, e kishe prish me të gjithë peqinçe. Vlla, ata të katrorit, një nuk ka ndryshu në i gjo, i njëti, i njëti i ashtu është. Po jo, më që të kena vëllezër. Katrorit, e kanë dhe në shtëpisë time hapu. A ti ku di që hapur se qa bëhet, dhe ti kush vje aty, kush dele për rrje, kosa kësi që. Po vllai, mos u bëfsh për me u kap se rëp të Po e shtëpisë. le të kap me në. Me katrorin kur nuk është prish më rrënjë. Unë aty ty frikë e unë ca të më basa të ketë. Me katrorit, Danieli ka vlla finemi nuk kam rej. E, e besoj që kur, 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 kur nuk ka për të ndodhur keqkuptimi më i vogël mes mes nesh. Janë çuna të rregullt. Po s'ka, po nuk ka keq kuptimi kur s'boj intriga, o Fabi. Nuk bëni të alla, çuna kampiona bravo. Kur rri punë tatë, Vllai, o çuna si, o çuna si soti muj bë 2 vjet galeja. E të pushesh një herë, ka mundësi të Zoti gazetar. O dha, nuk shikojnë asgjë këta. Pi long, o gazak, futi, futi në gjezën, pi long. bë. Sa letra kam të shtëpia, vetëm letra gjyqesh. Ja, Pi long, Ama, O, gazak, nuk kanë pi long në tyre. Dy botë si mafiot. E di që, se ju kujtoni se është në informacioni nga atje. Atje, ata kanë bërë çmos, derisa ka ka prej, ka thënë qaj të po, mër kara, di qaj të po, me, me këje kap, të po. Ma të, s'ma ka, i thotë ky. Se kish na 20 policë aty, atje të gjithë se thotë, s'ma ka. Kush mër Fabio? Po e policia në gjithë që të erdhi rej, o, qaj të bo, qaj të bo, o, djalë. Po, ku ma, Kish kërci tritori mër Fabio. e ti thënë s'ma ka. Mu qa të thosha? Ti e ti të ti të të doni, të i ku koka majtë të zgjasë, dhe të doni nga vendi. E, jo, të them, shumë E, ku imagjino tani që kalliqesh ke bë. Ja, rëp të rëp s'më besohet si i kam bë këto kardhiqe. Më vdekshin rëp të shtëpis nuk e di se si kam si më kam çu kok kok turku më dha. Shia rëp në pill. Njeriu mo i zgjut që ekziston me me shku në karrem. Shia motrën në pill. Me më fut mu në karrem më dha. Oja shifsha motrën sa i natë më vje. Oja shifsha rëp në pill sa i natë më vje kur më fusin karrem. Jo, jo, s'kam faj ata, kam faj unë. Ti ki lind me këmishë, apo zë. Ti s'ke karrem, çfarë kuptoj. O, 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 që nuk di të vërtën. Bëj diskoteku mu. Të vi me kafine. Ja? E kam bërë diskoteku mu një. E, di ishe të za. Ja, Ishe e, të Ta kanë marrë ca njerëz të mi, o ti Fabio, që të njifshin ty, më vdekshin rrok. Edhe më thoshin mu në privat. O kartë është me shku në Athinë, e di se çfarë të bëjnë atje. E thosha unë. Më vdekshin rrok, se bënim shaka në privat e burr. A kupton, që bënim shaka tona. Si me folin e si folin e në privat. Edhe më thoshte mua, o, o Karme, të kap ai në Athinë. Se i thosha më Fabios, do vi te burgu, do, do, do vi do bëj një vepër të vi në burg aty. Di ishe bo koncert pesh, po. Ja, rop, në pill. Po jo konserv, po konserv nga këto konservat këshure. O Fabio, po, po, o Fabio, Duar. o Fabio, Ku në dorë të O, Fabio. o Fabio, po ta kishte bërë Kozaku me vërtet, ditë ke dita ditë. Ma qa thum vdekshin rop, kishin pjek gjallë, ka fuqi Fabio që aty, rop të shtëpisë. A do ishe fale Fabio po të vit aty? Po qa, jo, për të më falë dhe më kish falë. Këtë më... Po, i, i drut mirë i herë. Prit, Edhe prit, kisha hangër. Më kishte thënë që në Shqipëri jam duar në Athinë të kërkoj falje. Ja, shumë kishte falë, po, po me rëp shtëpie, besprem pra nënë e motrës ka qenë Fabio, më vdek motra, kam shku në Greqi, rëp në çdo vend që kam shku në Greqi, kam gjetë njerëz këtit dhe jo njerëz kështu, më vdek motra aty peqinës. Për kokë familjes kudo që kam qenë, për kokë djalit, kanë qenë çuna vërdall shok të këtit. A Vlla, kupton? po të harobi të fala, të fala. Se ky son s'kalemo. Va, ky budallë. Që kur e fal atë moment, O Kozak, ma men, o Kozak, ma tru, ma bet. o Kozak. Kozak. Unë jam Peqinci nga Peqini. Jetoj në Itali. Pse kujt i ka thënë kështu më dha? Ua, e fikën fare Ma këtë. shëron, e fi. Je, hajde rrimi dritare, po mos rrim, hajde, mbyllë këtë pjellë më të lojnë. Po jo më le. Mbyllë për këtë lojë, ama, në rrimi, në Mirë, okay, mbyllë një lojë, në rrim kështu. A e që, për të vla se jam të fitu, në shok lojën, për ta fitoj. Se çfarë tha, e, po ku e ka thënë ky Peqin si këtë skemën kështu? Ishim, ishim live, o vlla, ishim live, ja, ishim me Adnanin, me, me ato, me, Me semin. me, me Semin, me babalin, ishim ja gjashtë veta live në dritare. Ku është ai Semi, ku është ai Semi, na bjeni që. Edhe, a e gjo, Ha? edhe vjen një unë, win, thot Nazari. Ku je Po për më orse. TikTokut? A e gjo, edhe vjen një unë tani, i shoku Semit, që kishte pas Semin në, në lufta, ku di unë, kishte të kalu, kishte të kalu me njëfte Semin. Edhe pse qa kishte i temë, mua vet. Edhe vjen ai Pa shifshin motrën të katërt. A e gjo, Ngjohe me vëmendje sa mashtrusa. që më shtrusin? Okej, ha për zotin, ha. E di unë si thot gango, gango jon, thot, e di unë, e di ti, e di edhe gjithë publika, nuk është mashtrim ky. Okej, ha. A e gjo kësa, edhe vjen ai tipi tani, si ka lut ai ai burri, vlla, ai shoku Semit, se po i them tipi, si ku pale është, ja harrova emrin. E, do, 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 qa but, si ka lut, ne, ne tani po u prezantoshim, o, vlla, të gjithë. Si e, vllai, si e ke emrin, tha, i thot njonit, i thot tjetrit, si quhesh, ku je, ku si e, ke parasysh? Ha më këzak. A e du në gjuhë? Pa vllai, më fal se më ra telefoni më burr. Edhe i thot profesori, prezantohet profesori, prezantohet baba. Po kujt i prezantohet? Po aty Na pyet ti, ku jeton? Kush je? O vlla, vre se Profesorit. Jo Nuk di ti të shpjegosh, ol. Ore vllai, po ju prezantoshim atij shokut Semit, o vlla. Na pyti, si të quajnë? Ku Fatmirit e? Jo, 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 Si Fatmiri, tuqet po për Fatmiri, case. Se njihshim ne ashtu. Sa kishta Po. ardhur. Edhe ja jep Peqinci. Unë jam Peqinci, nga Peqini, jetoj në Itali, tha. E, me vdek nona se se kam thënë. O çun. Po kjo më... O, Jam çfarë Peqinci, jetoj në Itali, karin tim. Hajde mbledhë me drejtare. Sa ik truni. Për kokë nonës jo, nuk është e vërtetë. Se se për nonën, se kështu i ke thonë, po se ma men. Ja, ja, po i ka thënë ashtu rëf. E, Po vlla. O sem, o nëse, o Okej. kozak, po çun. Okej, prezantoje tani. O sem. Kozaku, ti blesh gjithë kozaku s'ke shans. Okej, o Peqinci, Mua prezantoje. mbleu Fabio dhe Semin e kemi tonin, o vlla. Jo, vë, që- Aman, të keqen vlla vetëm Semi mbleu. jo, vë, jo. Vetëm Semi. Jo. Po rri pushoj herë. Vetëm ty nuk ka shans për të marrë sem. Për një vit, auzim. Në King, po King, 2030 bravo. Je lirë. Kur të vetë denaro, 70 vjeç denaro në klasë të parë. Aman, vetëm Semi mos më ngacmo. O vlla, nuk bëhet fjalë fare për ty plas lufta. Hajde, do futen në, do futen në dritare, pa të vidhe, Po të hajde vidhe të James. të ikim të haberi. Hajde Hajde në dritare. Haj. Po më lok. O peshkatare, hajde në dritare, Fabio, hajde. Erdhëm të dy. E morëm qafë, prap futem live, nanë e motrë. o. Hajde ta hapsha zemër, la, hajde kurse të bëjmë shaka, të bëjmë gallata këtu. Ja, po kështu ja vlen, o, o Fabio, kështu ja vlen me... Hajde, hajde, do prezantohet Peqinci, sa të vit. Po, po fut kozakun, fut, e, mungon njeri, fut në njeri kozakun, na fut në qamë me rop, e nuk zë gjumi një tre javë. nuk zë. Jo, jo, hajde. Hajde, se e marrë në kontrol. Unë jam, unë jam Olsi. Unë jam Peqinci, Nga nga Dibra. Peqini jetoj në Itali. Hajde Peqinci. Po, po, ha. Po, ja ti në 23 vetave që keti. Në 23 veta tu di tu fol. Po, tu fol me 23 veta dhe tu. Se ta kam një zonë. Po ik, hajde, hajde, hajde në dritare. Me 23 vetat e tu je tu fol. Hajde Jam dritare. Peqinci, jetoj në Itali. Hajde Mere dritare, me mall. o, o kozak, hajde dritare se E, pse iku Fabio më? është u prit pas do vinin hajde në E, dritare. Olca, hajde te dritarja Lalit. Jo, ama. jo, hajde këtu është Kam shok. 5000 veta live me Nazarë. më. Po hajde më vllai se do vinin të hajde. Hajde, bujmë. Bujmë. Hajde më të vim të ty se su bën nami rëp, ku duhet trabi. Hajde, me tuve të vikë unë, hajde. E, po prita të kisha fillu Olca, po të mos mallosh atje me shitje xhupash. rëp. Direkt më vlla ti e ke shmë. Ha? Po, po. E kam pa shaka rëp. Po kokë ti më po. Hape, hape zemra, hape zemra, hape Hajde, zemra. po, hajde pra hikni. Hape, po. hape zemra, ky, ky këtu. Unë jam Peqinci nga Peqini, jetoj në Itali. A po rrim bëjmë një lojë këtu. Sa të jo, jo.